Ti atje mos u afro te kamera se do marrësh të qimëri ton. Ula aty po të them. Ula aty, mos dëgjoa të pallosin aty. Fuqi që gjakon për shkatrim. Se ke humbur totalisht arsyen midis avujve të plurit bardh dhe delirit të RTV-s. Dhe këtu nuk është çështje opinioni. Është me bardh apo duket si me bardh apo ka brenda ja stëk. Çfarë do që të thotë sot ky daull e shpuari? E keni parë, nuk e mbajnë më leqet. Janë vetëm aktor, luajnë rolin. Kam shumë shpresë që të dalin nga hetimi skenaristët, regjisorët dhe producentët. Këta janë aktorë.